Festim Kafexhiu, fshati Patin. 58 vjet. Jam i smur. Jam i smur me diagnozu me kancer. Në muajin prill dhe problemi im është se s'kam mundësi financiare me u kuru. Jam me veshka dhe me mushkëri. Jam e operu me dy veshkat, në një veshk në gjatë, tjetër është jashtë funksionit, dhe gurë në veshka. Me të ardhuna të pakta, me 35.000 lekë mujt, bashkia Klos, qarku Dibër, rrethi Mat. Dhe du me u kuru jashtë shtetit, bëj thirrje bashkëqytetarët mi, vëllezërit mi jashtë shtetit, më ndihmojnë. Se nuk e duhet me 35.000 lekë vjetra, që marr nga bashkia, nga shteti shqiptar. E lutem bashkëqytetarët, vëllezërit mi jashtë shtetit, të ndihmojnë.